Vetë këta me zje llogarisin, ata hersin e stërhersin, që janë këto formula? Ne po flasim, sa ndikim ka mund popull? I 100.000 veta votojnë për mua. Atëherë unë, qofse në takon në kaq votues që kanë marrë pjesë, 1 milion, pjesësi për 120, sa i bi numri i votimeve për një person, qofse unë kam për 2, 3, marr 3. Edhe listën e kam të ritinguar, ose njerëzit votojnë ke listë. Po të votosh me këtë, dalin ca të panjohur, që janë më të rëndësishëm PS se ca ministra. A do t'i vëmë ta ministra? Se populli këta ka votuar. Pra, ky sistem votimi, ky voton elektorati me mesazh, edhe bindet. Por ti nuk e ke lënë të lirë për të rritur demokracia e vogël si protest, si zëri të drejtës. E dyta, këtë fars, nëse është fars, e kanë gatuar bashkë që nga 2008 të dyja forca politike. Thjesht Berisha nuk pranon humbjen dhe ka këtë fars për të justifikuar tek elektorati i tij, asgjë më tepër. Për t'i mbajtur bashkuar. Dhe fakti që i doli nga rjeshti tregon që i hyri në atë procesin autodestruktiv. Avokat. Në kohë që unë do thoya të ty këtë procesi tjetër, autofagjis, që vetë pastroj, s'kan fuqi, nuk kanë moral ta bëjnë. Bile nuk kanë as nerva ta bëjnë. Janë lodhur. Edhe unë i bëj gjithmonë një pyetje që ata i ngacmon shumë, se më kanë thonë përgjigjen vetë. I themun 2029 do shkoni prapë me Berishën zgjedhje? Thonë, bo. Pra më Berishanit i kam thënë 2029 me Berishën zgjedhje si ishe, mos më ato të shkojmë prapë të humbim ne thotë, kalojmë ke 2033. Kushdo që tjetë, mos jetë Rama ke përballë, ata 2029 bile mos jetë Rama do fitojmë më tepër ai tjetri. Prapë me Berishën zgjedhje. Ai më tepër që do jetë dobësuar, s'do ketë as muli, se mund të na ketë hyrë në burg për lasivitan. Avokat, edhe një pyetje të fundit, duket se mirë klasa politike, po e themi kjo e vjetra, po e përkufizojmë me të vjetrën, ka përplasjet e veta. Por me sa duket, edhe të rinjtë e politikës kanë përplasjet e tyre. Edhe pse garuan në një koalicion Shqipëria, nisma Shqipëria bëhet, Zoti Lapaj tashmë tha publikisht që jemi në negociata që do shkrihemi në një parti me zotin Shabani. Në anën tjetër, zoti Shabani thotë që Adriatik Lapaj e ka derën e hapur të kthehet aty ku ishte. Çfarë tregon kjo edhe për të rinjtë e politikës shqiptare? Tani janë të ri në mosh apo janë të ri? Po në mosh, tani më të rinj se ata janë në mosh, po ata janë të rinj si aktivizëm politik. Po më se Lapaj thotë e meritoj të jem aty se kam 14 vjet që po luftoj thotë. Po, aktivizëm është ai, po nuk ka qenë 14 vjet aktiv, pra... Po, tani i thotë kam 14 vjet, unë e besoj atë. Unë e besoj që ai s'do bëhet as deputet. Nuk do bëhet deputet, i ka thënë unë do t'ja lë kryesisht ta vendosi. Atëherë, me këtë veprim tregon që është i vjetër sa këta tjerët. Dhe t'i vëmi ka pak të shohim për figurët tjerët. Kishin shansin të bëni një veprim të mirë, egoizmi i tyre për protagonizëm, mbase nuk e di se çfarë lloje bëjnë, por duhet pa mirë dhe këto dy financimi i tyre. Kur të bëhet i ditur financimi i tyre, do flasim. Unë kam shumë dyshime që financimi është me probleme. Pra, ju thoni që Lapaj duhet ja lej mandatin Endri Shabanit se kështu i bie, apo nuk është e rëndësishme, thjesht duhet mbaj fjalën që ka thënë, thoni? Ka thënë Zoti i kësaj dynjaje, ka thënë në fillim është fjala. Në fillim është fjala. Dhe kryesore. Pse themi ne edhe kudo, dhe burri keq me qenë, e ke edhe në Kur'an shkruajtur, se mora një nga Bibla e Kur'an. Kur lidh një kontratë, qoftë e keqe mos e shkel, po fjala është kontratë me vete, me publikun, një njëri publik. Pa ikur fjala nga veshi im, ta është fjala, po unë nuk të marrë më konsiderat për diskutuar. Prandaj po them, le ta ngrem nivelin, mos merrem më këta nivele.
Se edhe as nuk ofruani diçka të hajrit, e dyta ishin njerëz anti-Ram, pro-Berish, domethënë, dhe ishte një fatkeqësi e madhe që në atë moshë të shërbenin si patericat Berishës. Kur s'artikuluan raportin e tyre me Berishën, dhe heshtën të gjithë njësoj, përveç atij Qorrit që ishte më të rrezikshëm se këta, heshtën në lidhje me Rasivitan. Unë, avokat, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe që ishit pjesë e emisionit Sinjal, edhe që diskutuam fakt mbi zhvillimet dhe ngjarjet. Unë falenderoj më shumë se po i bëni shërbim, domethënë, të paçmueshëm vendit. Kënaqësi, avokat, duke falenderuar secilin prej teleshikuesve që na ndjek në Antena Televizion, duke falenderuar secilin prej njerëzve të cilët apo qytetarëve të cilët shkruajnë dhe japin mendimin e tyre në Antena Televizion apo dhe në emisionin tim Sinjal, gjithashtu duke shpërndar në diaspor, por edhe në Shqipëri, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim dhe do të shihemi përsëri në emisionet e radhës për diskutuar fakt mbi zhvillimet dhe ngjarjet më të rëndësishme të vendit. Nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.